Dashi, sot duhet të keni një sjellje pozitive me kolegët. Ju do të punoni për një projekt interesant që do të realizohet me sukses. Në aspektin financiar do të keni më shumë të ardhura. Demi, sot është një ditë pozitive për aspektin afektiv. Ju do të argëtoheni në shoqërinë e partnerit tuaj, duke biseduar çështje të ndryshme. Ai do të pranojë çdo ide që ju do t'i jepni. Binjakët, sot do të jeni pjesë e bisedave që do të bëhen në një aktivitet social. Ju duhet të kuptoni si zhduhet idetë të tjerve. Në aspektin financiar, ju do të bëni disa shpenzime. Gaforia, sot do të bëni blerje të ndryshme për shtëpinë tuaj. Ju do të dilni me shoqërinë për të blerë disa objekte të reja. Luani, sot do të përdorni një mënyrë të duhur për të pasur sukses në një projekt krijues. Ju do të merrni ide nga disa persona të rëndësishëm në këtë aspekt. Virgjëresha, sot do të merreni me rregullimin e disa pajisjeve elektronike në shtëpinë tuaj. Ky veprim do t'ua bëjë punën më të lehtë. Peshorja, sot do të merrni pjesë në një aktivitet të rëndësishëm. Ju do të bisedoni me disa persona për realizimin me sukses të një projekti profesional. Akrepi, sot do të merrni informacione që do të ndryshojnë opinionin tuaj për një koleg. Ju duhet të bisedoni me të për të parë nëse gjithçka është e vërtetë. Në mbrëmje qëndroni në shtëpi. Shigjetari, sot do të shprehni gjithçka që mendoni te partneri juaj. Ju do të keni ide të qarta që partneri t'ju kuptojë në mënyrën e duhur. Nëse nuk keni çip, do të njihni një njerëz interesant. Bricjapi, sot është ditë pozitive për aspektin afektiv. Ju dëshironi të bëni një udhëtim të këndshëm me partnerin tuaj. Ky është një udhëtim që do t'ju argëtojë duke njohur vende interesante. Ujori, sot do të ketë disa ndryshime në punën tuaj. Ju do të takoni disa persona për të filluar një projekt interesant. Në aspektin financiar, nuk duhet të bëni shpenzime në gjithçka. Peshqit, sot dëshironi të qëndroni në shtëpi për të relaksuar. Ju do të shikoni një film të këndshëm në shoqëri të partnerit. Të ardhurat financiare janë të qëndrueshme.